Kosova dhe Serbia të akordohen, por nuk në shkruen marveshe. Vučići thot se i dhem dore e djath, ndërka që Kurti i bënthire BS që të gjej mekanizm për zbatim. Bashkimi Evropian publikoi aneksin e marveshjes, ka 11 pika që duhet të zbatohen për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Aksioni policisë në klubet e natës arrestohen 60 fëmijë, pinin alkohol në orët e vona të mbrëmjes, në pranga edhe 2 persona të tjerë. Qytetarët e Malit të Zi votojnë për zgjedhur presidentin e ri të vendit. Presidenti aktual Milo Djukanovic është duke garuar kundër 6 rivaleve të tjerë. Të ndruar shikues, përshëndetje. Kosova dhe Serbia kanë arritur marrëveshje për zbatimin e propozimit evropian për normalizimin e marrëdhënieve. Kreu i diplomacisë europiane Josep Borrell tha se të dy vendet janë dakorduar për të respektuar të gjitha pikat e propozimit evropian dhe se do të implementojnë të gjitha. Pas negociatave të gjata dhe pajtimit që kishin Kosova dhe Serbia, megjithatë nuk kishte një dokument të nënshkruar. Pas më shumë se 12 orë diskutimesh në takime bilaterale, trilaterale mes Kosovës dhe Serbis, u pranuan marveshja bas për normalizimin të marrëdhënieve dhe aneksi bi implementimin e saj, por që mbetet të panën shkruar nga palët. Megjithatë, shefi diplomacisë europiane, Josep Borrell, që negocioi për orë të tëra, i dha vullën marveshjes, për të cilën tha se aprovohet pas deklaratës së bashkimit europian. Borrell tha se të dy vendet janë dakorduar për të respektuar të gjitha pikat e propozimit europian dhe se do të implementojnë të gjitha. Kam kënaqësinë të them se pas 12 orësh kemi një marrëveshje dhe pajtim. Mund të deklaroj se Kosova dhe Serbia janë pajtuar mbi aneksin e zbatimit për rrugën e normalizimit të marrëdhënieve mes tyre. Si pjesë e këtij aneksi, palët janë pajtuar që të zbatojnë të gjitha nenet e marrëveshjes dhe të implementojnë detyrimet e tyre në mirëbesim. Pas negociatave të gjata dhe pajtimit që kishin Kosova dhe Serbia, megjithatë, nuk kishte një dokument të nënshkruar. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se Serbia po ikën në shkrimit të dokumentit, por ai shpreson që Bashkimi Evropian do të bëjë planin e zbatimit ligjërisht obligueshëm. Ne erdhëm në ohër për të nënshkruar marrëveshjen bazë me aneksin e zbatimit. Kemi arritur pajtim publik për një aneks i cili do të udhëzoj zbatimin e marrëveshjes bazë. Pala tjetër, njëjtë sikur se në takimin e kaluar në Bruxelles me 27 shkurt, po i ikë nënshkrimit të marrëveshjes. I takon Bashkimit Evropian që të gjej mekanizmin për të bërë statusin e kësaj marveshje ligjërisht dhe ndërkomtarisht obligueshme. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić nga ana e tij tha pas takimit se ai është i kënaqur nga ajo që është arritur në orë, por jo e gjitha. Disa pika për të cilët kemi rënë dakord do të jenë pjesë e kornizës së negociatave për të dyja palët, si për Beogradin ashtu edhe për Prishtinën. Këshilli Evropian do të marrë një vendim që kjo të bëhet pjesë e vendimit të negociuar. I dërguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Gabriel Escobar, që ishte në ohër në cilësinë e vëzhguesit, deklaroi se Kosova dhe Serbia arritën një marrëveshje të vështirë, por të nevojshme. Dua të uroj palët për arritjen e një marrëveshje të vështirë, por të nevojshme për të arritur një marrëdhënie paqësore dhe të parashikueshme midis tyre. Kjo jo vetëm që hap derën për integrime më të mëdha euroatlantike për të dyja shtetet, por hap derën edhe për rajonin për të hyrë në një epokë të re të paqes. Kryeministri Albin Kurti dhe presidenti Aleksandar Vučić në takimin e 27 shkurtit që u zhvillua në Bruxelles i than po propozimit evropian për normalizimin e marrëdhënieve, që u mbështet edhe nga Shtetet e Bashkuara. Edhe pse në ohur u dakorduan që të fillojnë zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e raporteve sa më shpejt që të jetë mundur, Serbia nuk e ka në plan që të përmbahet kësaj marrëveshjeje. Prezidenti serb Aleksandar Vučić tha se nuk do të zbatoj asgjë që ka të bëjë me antarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara. Madje ai paralajmëroi se sa kohë të jetë president, nuk ka për të nënshkruar asgjë. Ndërka që kryeministri i Kosovës Albin Kurti tekson se i takon Bashkimit Evropian të gjejë një mekanizëm për ta bërë marrëveshjen ligjërisht dhe ndërkombëtarisht të obligueshme.
Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka paralajmëruar se nuk do ta nënshkruaj marrëveshjen Kosovë-Serbi edhe gjatë 4 viteve të ardhshme. Kam dhimbje të padurueshme në dorën e djathtë e vetëm me dorën e djathtë mund të shkruaj, dhe ajo dhimbje vështirë se ndalet në 4 vite të ardhshme, tha ai. Vučić ka thënë se do të zbatoj marrëveshjen për normalizim të marrëdhënieve me Kosovën deri në vijet e saj të kuqe. Në një adresim për publikun të dielën, Vučić tha se ka disa arsye pse nuk nënshkroi marrëveshjen e as aneksin e implementimit. Para së gjithash, sepse Republika e Serbisë është një vend i njohur ndërkombëtarisht, ndërsa ajo siç e quajnë Republika e Kosovës nuk është. Nuk dua të bëj marrëveshje ndërkombëtare me Kosovën. Pas çdo samiti dhe takimi, unë flas pa më dyshje se ne jemi kundër pranimit të tyre në OKB, prandaj nuk kanë nënshkruar asgjë. Zdo të zbatoj asgjë që ka të bëj me antarësimin e Kosovës në kombet e bashkuara, apo ndë një njohje de facto apo de jure. Gjithçka tjetër, jam gati të punoj në implementim. Ndërkaq, kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, pasi falenderoi ndërmjetësuesit, tha se Serbia ju shmang në shkrimit të marrëveshjes dhe të aneksit, dhe se tani takon bashkimit Europian që të gjejë një mekanizëm për ta bërë marrëveshjen ligjërisht dhe ndërkombëtarisht të detyrueshme. Një ditë më parë, shefi politikës së jashtme të bashkimit Europian, Josep Borrell, tha se udhëhecit e Kosovës dhe të Serbisë u bajtuan për zbatimin e marrëveshjes drejt normalizimit marrëdhënieve mes tyre, të mbështetur nga bashkimi Europian. Aneksi marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, për cilat janë dakorduar Kurti dhe Vučić, përbëhet nga 11 pika. Një ndërto është dhe miratimi i deklaratës për personat e zhdukur. Bashkimi Europian e publikoi atë në orët e vona të së shtunës. Bashkimi Evropian publikoi në formë të shkruar marrëveshje planin e zbatimit që u arrit në Ohër me 18 mars ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Në një, Kosova dhe Serbia angazhohen plotësisht për t'i respektuar të gjitha nenet e marrëveshjes dhe këtë aneks dhe për t'i zbatuar të gjitha detyrimet e tyre përkatëse që rrjedhin nga marrëveshja dhe aneksi në mënyrë të përshtatshme dhe në mirëbesim. Në dy, palët e kam parasysh se marrëveshja dhe aneksi i zbatimit bëhen pjesë integrale e proceseve përkatëse të antarësimit të Kosovës dhe Serbisë në PE. Palët e kam parasysh se më njerë pas miratimit të marrëveshjes dhe këti aneksi, ndërmjetësuesi i BE-s do të filloj procesin për t'i ndryshuar standardet e kapitullit 35 për Serbinë, për t'i konsideruar detyrimet e reja të Serbisë që rrjedhin nga marrëveshja dhe aneksi. Nën tre, palët pajtohen për të miratuar deklaratën për personat e zhdukur, si që është negocuar në kuadër të dialogët ndërmjetësuar nga BE-ja si çështje urgjente. Nën 4, për të zbatuar nenin 7, Kosova nisë më njëherë negociatat në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja për përcaktimin e aranjimeve dhe garancive specifike që siguroj një nivel të dur të vetmenaxhimit për komunitetin sërb në Kosovë në përputhje me marrëveshjet e mëparshme për katëse të dialogut si që përcaktohet nga ndërmjetësuesi i BE-s. Nën 5, palët bien dakord për të krijuar një komitet të përbashkët monitorues të kryesuar nga BE-ja brenda 30 ditësh. Zbatimi të gjitha dispozitave do të sigurohet dhe mbikëqyrën nga komiteti i përbashkët monitorues. Nën 6, për të zbatuar nenin 9, BE-ja do të organizojë një konferencë donatorësh brenda 150 ditësh për të krijuar një paketë investimesh dhe ndihmë financiare për Kosovën dhe Serbinë. Asnjë shpërndarje nuk do të ndodhë përpara se BE-ja të përcaktojë se të gjitha dispozitat e marrëveshjes janë zbatuar plotësisht. Në 7, Kosova dhe Serbia pajtohen që të gjitha nenet të zbatohen në mënyrë të pavarur nga njëra tjetra. Në 8, rendi i paragrafëve të këtij aneksi nuk e paraqikon rendin e zbatimit të tyre. Në 9, Kosova dhe Serbia pajtohen që të mos e bllokojnë zbatimin e asnjërin prej neneve. Në 10, të gjitha diskutimet në lidhje me zbatimin e marrëveshjes do të zhvillohen në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja. Dhe pika 11, Kosova dhe Serbia pranojnë se mos respektimi obligimeve të tyre nga marrëveshja, aneksi ose marrëveshjet e dialogut të kaluar mund të ketë pasoja të drejtë për drejta negative për proceset e tyre përkatëse të antarësimit në BE dhe për ndihmën financiare që marrin nga BE-ja. Krerët shtetëror dhe partijak të vendit kanë përshëndetur marrëveshjen e arritur në Ohër mes Kosovës dhe Serbisë. Sipas tyre, marrëveshja duhet realizuar me përgjegjësi.
Krerët Shtetërorë dhe Partia e Vendit kanë përshëndetur marrëveshjen e arritur në Ohër mes Kosovës dhe Serbisë. Ata vlerësojnë se marrëveshja do t'i kontribuojë pacës dhe stabilitetit në të gjithë rajonin. Presidenti i Maqedonisë së Veriut, Stevo Pendarovski, ka përshëndetur marrëveshjen me një postim në rrjetet sociale. Përshëndes marrëveshjen arritur nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti në takimin për dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës nën kujdesin e Bashkimit Evropian. Njëjt ka vepruar edhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovačevski, i cili ka përgëzuar kryeministrin kosovar Albin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić për, siç thot ai, guximin dhe vizionin e tyre, si dhe i ka uruar qytetarët e të dyja vendeve në rrugtimin drejt BE-s. Jam krenar të pres në emër qytetarëve tan me ekipin tim procesin negocius ndërmjet Serbisë dhe Kosovës nën kujdesin e Bashkimit Evropian dhe me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Përgëzoi presidenti Vučić dhe kryeministrin Kurti për guximin dhe vizionin e tyre. Ndërkaq, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti ka falëndëruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Evropën për zhvillimin e negociatave me synim suksesin e përbashkët. Sipas Ahmetit, marrëveshja është fitore. Ky është lajmi i madh dhe i shumë pritur që kontribon në paqen, stabilitetin dhe sigurinë e rajonit. Ky dialog tekalon dimensionin bilateral. Ai determinon orientimin evropian të rajonit dhe rrumbullakson shtetësinë e plotë të Kosovës. Kryetari i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari këtë marrëveshje ka cilësuar si një marrëveshje e cila duhet të sjellë paqe, por dhe kujton se duhet të përmbushet me përgjegjësi. Si shqiptar, por mbi gjitha si një qytetar i botës, jam i gëzuar që Kosova dhe Serbia arritën të merren vesh. Qoftë kjo marrëveshja vetëm fillimi i një rrugë paqeje dhe përgjegjësie, sepse pa përgjegjësi nuk ka paqe. Përndryshe, takimi mes kryeministrave të Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e BE-s u mbaj gjatë ditës së shtunë në qytetin e Ohrit, ndërsa zyrtarët shtetëror të Maqedonisë së Veriut deklarojnë se ndjehen krenar dhe të nderuar që kanë qenë një koqir të këtij takimi. Ndrojmë temën informacioneve, Ministria Punët Brendshme informoi se në rajonin e Shkupit janë arrestuar 61 persona, 60 prej cilve ishin të mitur, ata janë gjetur pas mesnatën në një klub nate, përveç qytetit Shkupit. Nga Ministria Brendshme njoftojnë se aksion të njëjtë ka pasur edhe në Tetov, ku është arrestuar një person. Ministria e Punëve të Brendshme njofton se pas mesnatë, nga anë e gjithë sektorëve për punë të brendshme është kryer një aksion policor dhe është bërë kontroll për praninë të miturve nëpër objekte hotelerike, si dhe shitje alkoolit për të mitur në 267 objekte hotelerike dhe 26 lokacione. Nga MPB informojnë se në Shkup janë arrestuar 61 persona, 60 prej të cilëve ishin të mitur. Në rajonin e Shkupit janë arrestuar 61 persona, prej tyre 60 të mitur, të cilët pas mesnatë kanë qenë pranishëm në një klub nate dhe të njëjtit janë përzjellë te prindërit e tyre, kurse një person është arrestuar për shkak të sulmit ndaj personit zyrtar gjatë kryerjes së detyrave të sigurisë. Përveç qytetit të Shkupit, nga MPB njoftojnë se aksion të njëjtë ka pasur edhe në Tetov. Në kuadër të kontrollit në rajonin e Tetovës, është arrestuar një person, pasi tek ai është gjetur dhe sekuestruar një qese me materie pluhur ngjyrë të bardhë. Kundër tij do të parashtrohet kallëzim përkatës. MPB sqaron se gjatë kontrollave janë zbuluar edhe 4 kundërvajtje, një në rajonin e Strumicës sipas ligjit për veprimtari gastronomike dhe 3 në rajonin e Shkupit sipas ligjit për konsumimin e duhanit, ligjit për letër njoftime dhe ligjit për sigurinë e komunikacionin rrugor. Sektori për punë të brendshme Shkup edhe gjatë ditës së shtunë ka vazhduar me kontrole në zonën e komunikacionit në territorin e qytetit Shkupit, janë shqiptuar gjithsej 334 masa, nga cilat 200 sanksione për drejtim jeti mbi shpejtësinë e lejuar, 8 masa për drejtim jeti pa patentë shofer, 2 sanksione për foli të vendosura pa certifikat. Janë vendosur 2 masa për automjetet e paregjistruara, 4 sanksione për kalimin e automjetit në semafor të kuq, 5 masa për mos përdorimin e rripit të sigurisë. Ministria e Punës Brendshme i bën thirrje qytetarëve që të respektojnë rregullat dhe rregulloret e komunikacionit për të rritur sigurinë në komunikacion dhe së bashku të kontribuojnë për rrugë më të sigurta. Qyteti i Shkupit deri të martën do të pranojë oferta në lidhje me autobuset privat. Pagoja e linjave nga kjo shpallje jepet për një periudhë deri në 2 vite me mundësi të vazhdimit të afatit, por jo më shumë se 5 vite. Qyteti i Shkupit deri të martën do të pranojë oferta në lidhje me autobuset privat. Konkursi për ndarjen e pakove të linjave për dhënien e leve për transportin e linjave të udhëtarëve në qytetin e Shkupit do të jetë i hapur deri të martën.
Siç njofton nga qyteti i Shkupit, shpallja publike është për ndarjen e pakove të linjave dhe dhënje leve për realizimin e transportit të linjave të udhëtarëve në qytetin e Shkupit, në pajtim me rrjetin e linjave të përcaktuara në vendimin për transportin e linjave të udhëtarëve në qytetin e Shkupit. Qyteti sqaroi se bëhet fjalë për pakon 1, linjet 23, 45, 61, 63 dhe 73, pakon 2, 9, 11, 11A, 12, 27A dhe 55 dhe pakon 3, 19, 20, 22, 52 dhe 54. Afati për dorëzim do të jetë deri më 21 mars në ora 12 në arkivin e qytetit të Shkupit. Në konkurs qarohet se hapja aplikimeve të mbyllura të dorëzuara do të bëhet më datë 27 mars 2023 në orën 12. Pakoja e linjave nga kjo shpallje jepet për një periudhë deri në 2 vite me mundësi të vazhdimit të afatit, por jo më shumë se 5 vite. Përndryshe, qyteti i Shkupit shpalli thirrje të re për përfshirjen e autobuseve privat në transportin publik të qytetit. Paraprakisht, më 1 mars, qyteti i Shkupit njoftoi se do të shpallet një thirrje e tillë, por më pas theksuan se transportuesit nga Sloboda Prevoz dhe Mac Express nuk do të mund të marrin pjesë në të për shkak të pengesave që dalin nga kontrata e ndërprerë, e cila ndalon pjesëmarrjen në thirrje publike nëse kontrata zgjidhet para datës së skadimit dhe për fajt të tyre. Vazhdojmë me lajmet. Qytetarët e Malit të Zi votojnë këtë të diel për zgjedhur presidentin e ri të vendit. Presidenti aktual Milo Djukanovic është duke garuar kundër 6 rivalve tjerë përfshirë 4 anëtarë të kampit proserb. Vendvotimet janë hapur në orën 7 mëngjesit dhe do të mbyllen në ora 20, ndërsa rezultatet e para pritet të dalin në mesnatë. Djukanovic, 61 vjeç, ka mbajtur pozitat më të larta në qeverinë e Malit të Zi në 3 dekadat e fundit. Ai ka shërbyer 6 herë si kryeministër, përgjithsisht prej vitit 1991. Fitoria në këto zgjedhje do t'i siguron të ati mandatin e tretë si president e ka shtyr vendin drejt perëndimit dhe antarësimit në NATO në vitin 2017. Kandidatët të tjerë në garën për president janë kreu i demokracisë re serbe, Andrija Mandić, Jakov Milatović nga Evropa Tani, Aleksa Bečić, ish-kryetar i kuvendit Mali i Zi dhe udhëheqësi i demokratëve Goran Danilović, kandidati i koalicionit Mali i Zi bashkuar Draginja Vuksanović, Stanković nga Partia Socialdemokrate dhe Joban Jojir Radulović, i njohur për numrin e madh të ndjekësve në media sociale. Mali i Zi, vend antar i NATO-s, ka rreth 625.000 banor, të drejtë votit në zgjedhjet prezidenciale kanë 542.154 qytetarë. Presidenti i Rusisë Vladimir Putin zhvilloi një vizitë në qytetin Mariupol në rajonin e Donjeckut që vendi i tij e ka aneksuar në mënyrë të paligjshme në Ukrainë, transmetojnë agjencia Anadolu. Në një deklaratë nga Kremlini thuhet se Putini ka mbërritur në qytetin Mariupol me helikopter. Presidenti rus, duke drejtuar automjetin, ka shtitur në lagje të ndryshme qytetit, vijim bregdetare dhe ndërtesën e teatrit. Zëvendës kryeministri i Rusisë Marat Husnulin informoi Putinin rreth punimeve të ndërtimit dhe riparimit në qytet. Ndërkohë, Putin u takua me banorët e qytetit në lagjen Nevski në Mariupol dhe vizitoi në shtëpinë e tyre një familje. Presidenti rus po ashtu vizitoi qendrën komanduese të trupave ruse në qytetin Rostov-na-Donu të cilët kanë luetur një rol aktiv në luftën në Ukrainë. Në një mbledhje këtu me zyrtarët ushtarak, Putin dëgjoi raportimet e bëra nga disa komandant dhe shefi i shtabit të përgjithshëm të Rusisë, Valeri Gerasimov. Është rritur në 522 numri viktimave nga cikloni Fredi, i cili muajin e fundit goditi pjesën juglindore të Afrikës. Si pasojë përmbytjeve dhe rëshqitjeve të dheut që cikloni ka shkaktuar, kanë humbur jetën 438 persona në Malawi, 67 në Mozambik dhe 17 në Madagaskar. Kombet e Bashkuara njoftuan se fatkeqësia ka prekur negativisht 500.000 njerëz dhe se vetëm në Malawi janë zhvendosur 345.000 njerëz. Teksa personat që kanë humbur shtëpitë e tyre përpiqen të rrethohen në kampe të improvisuara. Në disa rajone nuk mund të sigurohet qasje për shkak të dëmtimit të rrugëve. Ndërkohë vazhdojnë punimet e kërkim shpëtimit për personat e zhdukur dhe të mbeturit nën ujë. Organizata Botërore Meteorologjike deklaroi se Fredi, i cili vazhdon prej më së një muaji, mund të jetë cikloni që ka vazhduar më gjatë në histori. Presidenti Malavit Lazarus Chakwera shpalli 14 ditë zije për personat që kanë humbur jetën nga cikloni Fredi.
Po mbyllim këtu këtë edicion të lajmeve të ndruar shikues për t'ju lënë sërish takim në orat 18:55 me lajme qendrore. Mirëmëngjes.